Me AMC ka gjithmonë të dua. Këtë Shën Valentin SMS Box është dy herë më I lirë. Dërgoni një mesazh në numrin 15123 me tekst SMS 25 dhe përfitoni paketën e 25 SMS-ve kombëtare për vetëm 100 lek me TVSH. Oferta është e vlefshme nga data 13 deri më 15 shkurt për abonentët Alba Karta dhe me kontratë. Thuaje me mesazh AMC, pjesë e grupit Kozmote. Me AMC ka gjithmonë të dua. Këtë Shën Valentin SMS Box është dy herë më I lirë. Dërgoni një mesazh në numrin 15123 me tekst SMS 25 dhe përfitoni paketën e 25 SMS-ve kombëtare për vetëm 100 lekë me TVSH. Oferta është e vlefshme nga data 13 deri në 15 shkurt për abonentët Alba Karta dhe me kontratë. Thuaj me mesazh AMC, pjesë e grupit Kozmote. Me AMC ka gjithmonë të dua. Këtë Shën Valentin SMS Box është dy herë më I lirë. Dërgoni një mesazh në numrin 15123 me tekst SMS 25 dhe përfitoni paketën e 25 SMS-ve kombëtare për vetëm 100 lekë me TVSH. Oferta është e vlefshme nga data 13 deri më 15 shkurt për abonentët Alba Karta dhe me kontratë. Thuaj me mesazh AMC, pjesë e grupit Kozmote. Me AMC ka gjithmonë të dua. Këtë Shën Valentin SMS Box është dy herë më I lirë. Dërgoni një mesazh në numrin 15123 me tekst SMS 25 dhe përfitoni paketën e 25 SMS-ve kombëtare për vetëm 100 lekë me TVSH. Oferta është e vlefshme nga data 13 deri më 15 shkurt për abonentët Alba Karta dhe me kontratë. Thuaj me mesazh AMC, pjesë e grupit Kozmote. Këtë Shën Valentin SMS Box është dy herë më I lirë. Dërgoni një mesazh në numrin 15123 me tekst SMS 25 dhe përfitoni paketën e 25 SMS-ve kombëtare për vetëm 100 lekë me TVSH. Oferta është e vlefshme nga data 13 deri më 15 shkurt për abonentët Alba Karta dhe me kontratë. Thuaj me mesazh AMC, pjesë e grupit Kozmote. Gjithmonë të dua. Këtë Shën Valentin SMS Box është dy herë më I lirë. Dërgoni një mesazh në numrin 15123 me tekst SMS 25 dhe përfitoni paketën e 25 SMS-ve kombëtare për vetëm 100 lekë me TVSH. Oferta është e vlefshme nga data 13 deri më 15 shkurt për abonentët Alba Karta dhe me kontratë. Thuaj me mesazh AMC, pjesë e grupit Kozmote. Me AMC ka gjithmonë të dua. Këtë Shën Valentin SMS Box është dy herë më I lirë. Dërgoni një mesazh në numrin 15123 me tekst SMS 25 dhe përfitoni paketën e 25 SMS-ve kombëtare për vetëm 100 lekë me TVSH. Oferta është e vlefshme nga data 13 deri në 15 shkurt për abonentët Alba Karta dhe me kontratë. Thuaj me mesazh AMC, pjesë e grupit Kozmote. Me AMC ka gjithmonë të dua. Këtë Shën Valentin SMS Box është dy herë më I lirë. Dërgoni një mesazh në numrin 15123 me tekst SMS 25 dhe përfitoni paketën e 25 SMS-ve kombëtare për vetëm 100 lekë me TVSH. Oferta është e vlefshme nga data 13 deri më 15 shkurt për abonentët Alba Karta dhe me kontratë. Thuaj me mesazh AMC, pjesë e grupit Kozmote.